Parlamenti ka vendosur të kthej ligjin për shërbimin e jashtëm. Edhe me që në rastin kur ligji kaloi para disa kohësh, në komision pati debat i cili për fat keq nuk u reflektua në parlament, sepse opozita më duket nuk ishte fare. Edhe sigurisht kur opozita nuk është në sallë, edhe ne jemi pak më të heshtur. Jam lënë të themi dy gjëra sot. Unë radhë parë kam besuar që ishte domosdoshëm të kishte një ligj për shërbimin e jashtëm më i mirë se ai që kemi pasur. Për shkak se shërbimi diplomatik nuk është se ka funksionuar siç duhet të 20 vjet. Edhe shumë raste është bërë objekt kundërshtish politike, në disa raste barcaletash për fat keq. Jo gjithmonë ata që duhet kanë shkuar dhe janë bërë diplomat në Shqipëri. Partitë politike nuk është se nuk e kanë infektuar sistemin e shërbimit diplomatik, duke futur militant, apo duke nxjerr militant, apo duke ndryshuar shërbimin diplomatik sa herë që janë ndryruar qeverisë. Për këtë arsye pra nuk besoj se kemi mundësi sot të themi që kemi shërbimin diplomatik më të mirë që duhet kishim apo që mund të kishim në 20 vjet pluralizëm. Megjithatë, unë besoj që ligji në përgjithësi ishte një hap drejtimin e dur, do thoshte dikush, për të përmirësuar për sa mundet shërbimin e jashtëm, për t'i dhënë mundësi diplomatëve të kenë më shumë garanci. Se në fakt, përveç cilësisë, garancia shërbimit diplomatik ishte domosdoshme. Dhe sigurisht në komisionin e jashtëm ne kemi bërë këtë debat me të gjithë kolegët, pavarësisht majt apo të djathtë, duke kërkuar në fakt shumica për nesh që ligji garantonte një mbrojtje për diplomatët, për shërbimin diplomatik. Edhe me ministrin ky debat është bërë në komision, edhe unë besoja që kthimi që i bëri presidenti dekretit ndoshta mund të shërbente për një të arritur një ekuilibër mes pikpamjeve të ndryshme për këtë rast. Kjo nuk funksionoi. Qeveria beson që duhet i rri variantit që ka sjell, që u miratuaj dhe që sot kalon sërish për herë dytë në parlament. Por diçka unë do ta them çdo që. Do besoja shumë ke vullneti kësaj qeverie, edhe sigurisht çdo qeverie për të çuar shërbimin ton diplomatik ata që kanë më shumë merit dhe për të mbrojtur diplomatë të karrierës. Në këtë një vit e gjysmë që unë jam komisioni i jashtëm edhe një pjesë e madhe e mirë kandidaturash kanë ardhur aty në komision, nuk mund të them se e kam parë të vullnet për fat keq. Kam parë diplomat që nuk meritojnë të ishin ambasador. I kemi kaluar me duke mbyllur hundën në fakt. I kemi përcjellë ke presidenti se sigurisht në komisionin e jashtëm nuk mund të jeni në çdo rast prita e dur. Pra, do të them që kur ligji, si shko ndodh, i jep mundësi, pra i jep diskrecion, qeverisë, të fufusin shërbimin diplomatik, gjithë kënd që ajo mendon se e meriton, ky vullnet i lihet pasaj vetë qeverisë. E thash kam parë rasti që zdo dojë të shifja në komisionin e jashtëm, një rast skandalos që ka ndodhur para edhe 6 muajsh, ishte kur nga një familje, dy kunetër të dy ambasadorë. Kjo është pranohet, kjo nuk mund tjetë, nuk mund tjetë standart. Për shkak se nuk besoj sa ta dy, të dy nga i familje, kunati, vllaj dhe groja të dy, të një personi, të dy ambasador. Edhe ministri e di këtë rast, nuk e di për çfarë arsye që ka sponsorizuar këtë kalim, po kjo na vën dyshim se qeveria duke pasur një hapësirë 100% me martesa diplomatike, mund të cili prapë raste si puna këtij që s'do duhet kalonte. Unë personalisht jam shumë kam shumë dyshime për ambasadorët që kam parë në këtë vit, një vit e gjysë. Jo gjithmonë këta ishin njerëz që mund përmbushin gjitha kriteret e meritokracisë, të aftësisë, të cilësisë. Por sigurisht ky nuk është vendim imin. Një çështje që ne kemi ngritur në komision, do ta them edhe sot, dhe që ligji nuk e garanton, do doja në fakt ishte zgjidhur, është pamundësia që ligji pra nuk e rregullon për çuar në përshërbimet tona diplomatike njerëz që kanë jetuar si emigrant në ato shtete. Kjo ka ndodhur për fat keq. Ka raste të verifikuara nga komisioni i jashtëm kur dikush që ka jetuar për arsye të veta emigrant ekonomik apo për një arsye tjetër 5, 6, 10 vjet në një vend, kthehet në Shqipëri, rri 6 muaj dhe shkon diplomat i Shqipërisë atje. Unë jam kundër kësaj. Unë nuk dyshoj më se ka spionë si ata
që besoni se kishte spion shërbimin ton diplomatik para 20 apo 30 vjetësh, nuk mendoj këtë gjë. Por një njeri që jeton 10 vjet në një vend si emigrant, nuk mund të kthehet të shërbejë Republikës së Shqipërisë. Ka një standard moral, edhe të tjerë nuk e bëjnë me ne. Keni parë një diplomat norvegjez apo francez apo holandez apo gjerman apo italian që ka ardhur këtu si biznesmen i vogël, është kthyer në Itali dhe pastaj ka ardhur diplomat. Në rastin ton kjo ka ndodhur. Dhe arsyetimi që vjen nga qeveria, edhe ajo që ishit ju, sa kur ishit ju ishte më keq shërbimin diplomatik, është që di gjuhën atij vendi. Po ne nuk kemi Kore e Veriut. Gjuhën atij vendi e din 20.000, 30.000, 50.000 fëmijë shqiptarë që kanë mbaruar shkollat këto 20 vjet. Kushdo që mbaron shkollën e lartë e di pak a shumë i gjuhë, anglisht, frëngjisht, gjermanisht. Pra kjo nuk është arsye për ta çuar atë diplomat. Ligji këtë gjë nuk e rregullon. Ne kemi bërë një amendament fakt në komision me zonjën Dada apo jo, nuk u morë parasysh. Megjithëse kjo nuk figuron te vërejtja e presidentit me cila jo të gjitha unë jam dakord. Me një duhet të them diçka. Sot përveç se për debatuar për ligjin, rastin në edha dekreti presidentit, ishte një moment dhe besoj që është akoma për debatuar pak për politikën tonë tjashtë. Sepse rajonin është një, nuk është në ditë e vetë më të mirë sot, edhe ne jemi aktor kryesor në Ballkan. Se kam fjallën vetëm për rastin në Majdoni, por ditë të fundit kanë qenë shumë ngarkuara me lëndë diplomatike, me material diplomatik, që ta ka përfshirë dhe ne. E kam fjallën rrëth parë për, fora dhe javën e kaluar, dhe zduat të përsëris vetën, për efektet që la vizita e presidentit turk në Shqipëri. Nuk dua thash të merrem prapë me atë që ndodhi, me shihen e keqe të asaj vizite për arsye që kemi thënë. Por shpresoj të jem gabim, në hap jam thotë që Shqipëria për disa arsye kryesisht për i politikë të jashtme relativisht amatore për mendimin tim, edhe nga i erë partizane, nuk është sot në pozita që do të ishte në rajon. Ka pozita më të dobët. Nuk besoj se ka është ditë e veta më të mirë në raporte me Turqinë. Për shkak se me sa duket janë bërë premtime që qeveria shqiptare nuk i mban dot, po ndoshta s'do duhet i kishte bërë. Edhe është vendi këtu për të thënë që një nga gjërat që s'ka pëlqyer më shumë javën e kaluar, e nuk para mundësi ta them, po se kush besoj do mjetë të drejtë, është që i kemi kërkuar Republikës Turqisë të ngrej parlamentin e Shqipërisë. Po mirë, a ka seder, a kemi seder ne si kom? A mund pranojmë ne që parlamentin ton në ndërtoj shtetë tjetër, kush do qoftë ai? Kush do qoftë? A kemi seder në si? Kjo nuk mund pranohet kur. Se në qofë se ne kemi 12 milion euro për bërë një stadium për Shkodër, kemi 5 milion euro për bërë një stadium në Elbasan, kemi 20 milion euro dhe shumë mirë që i kemi, shqyrë, për të investuar në Durrës. Edhe s'pas kemi ne 30 milion euro për të bërë parlamentin e Shqipërisë, e duhet të kërkojmë borxh ke Turqia, apo ke Franca, apo ke Gjermania, nuk ka rëndësi. Parlamenti i një vendi është simboli i sovranitetit. Se ku nuk je sovran, nuk mund të kesh parlament. Ne nuk kemi pas në deri vitin 1912 apo jo. S'kemi pas parlament, se nuk ishim i vend sovran, parlamenti jonë ishte në Stamboll. E për çfarë duhet ta marrim borxh parlamentin? Unë jam kundër kësaj. Kërkoj borxh qeveria për çdo gjë, edhe për rrugë, edhe për energji, edhe për ujë, edhe për po jo për parlament. Pra dua të them, dhe s'kam dalë tu për të bërë të replikë, dua të them që për shkak amatorizmit në disa raste futemi në raporte që na nxjerrin më të dobët. Edhe ndoshta ky është rasti me Turqinë. Bëjmë premtime dhe kërkojmë gjëra që s'duhet të kërkojmë. Dhe pra ne po kthehemi argumenti im i parë që nuk kemi pozitën më të mirë që duhet të ishim sot në rajon. Po marr Greqinë. Sigurisht nuk mund të fajsohet Shqipëria nëse Greqia ka kërkesa të ekzageruara. Pa dyshim raport me kufit, ujor, me kërkimet që po bën ndetë dhe unë mbështes qeverinë shqiptare sa herë që kërkon vendosi reciprocitet në raporte me Greqinë apo me këto tjetër. Por sigurisht që nuk mund mos e them këtu, ka një hezitim nga qeveria shqiptare për 6 muaj të fundit që se qeveria në Athinë ka ndryshuar. Nuk e di nga i buron. Nuk e di nga çfarë paragjykimi ka për qeverinë që ka ngritur, qeveri legjitime ka ardhur për arsye të caktuara të popullit grek,
Qeveria duket sigur se pëlqen shumë. Ka frikë të ketë komunikim me qeverinë e Athinës. Unë besoj që këto paragjykime ideologjike ka ardhur koha t'i shmangim, t'i kapërcejmë. Është qeveri legjitime, është votuar atje para 6 muajsh, populli grek e votojnë mas, ka shumicën e mjaftueshme, deri sot nuk ka arsye për të thënë që ka një pozicion, nuk po them anti-shqiptar, po jo shumë skeptik raport me Shqipërinë, nuk duhet pra të kemi paragjykime. Po kthejmë rastin e fundit, ke Maqedonia. Unë nuk e di çfarë mund të kishim bërë ne më shumë. Për 10 ditët e fundit që se kriza Komandovës filloi dhe po vazhdon për të vërtetës. Ajo është krizë demokracie në Maqedoni. Palët politike nuk po merren vesh. Dikush me hile apo me dina këri ka dashur përfshi shqiptarët në një konflikt politik. I cili nëse kthehet në një konflikt etnik do ishte shumë më e rëndë për Maqedoninë vet, për Shqipërinë padyshim, për rajonin dhe për procesin e integrimit të Ballkanit në përgjithësi. Nëse do ta them sot, ajo që po ndodh sot në Ballkan, Maqedoni, Kosovë, Serbi, Shqipëri, po rrit paragjykimin për rajonin. Çfarë prodhon rajoni jonë sot? E kësot, gjithandej ikin njerëzit, nga Maqedonia po ikin, isha partia në Maqedoni, jo vetëm shqiptar, po dhe Maqedonas, duan t'ikin nga Maqedonia. Shqiptar pa dyshim, kemi pas 25.000 veta vitin e kaluar, nga Serbia, nga Kosova, njerëzit po ikin. Ballkani ka prodhuar 6 milion emigrant në 10 vitet e fundit. Kam preferuar t'ikin, është bërë bojt rajon më i vogël. Po pse? Se është rajon i varfër, se s'ka energji, s'ka ujë, s'ka toka, s'ka male, s'ka ajër, se qeverisë të keqë. Sepse, pavarësisht se ne dikush foli para meje dhe tha, këtu po kthehemi në, po bëhemi si në rastin e Greskit. Ne në fakt e ka përcyem Greskit. E kishim të rrezik deri vitin 2013, që të binim në një regjim a la Greskit. Për fat mirë, shqiptarët me vota e hoqën stilin e Greskit duke e hequr. Po kjo nuk do të thënë që duke ikur Greski, kemi shpëtuar nga simptomat e Greskit. Sigurisht që ka akoma, po, kjo është arsye që flasëm. Po kthehemi ke Maqedonia. Është vërtet që ne nuk mund t'i themi shqiptarët me ironisë zgjedhin mes Ali Ahmetit apo Mendu Thaçit apo mes Menduj dhe Aliut. Nuk do la bëjmë të gabim. Do ishte gabim nëse të hyjmë në këtë lojë për zgjedhur për të thënë kush është i mirë dhe i keqi. Kjo do ishte gabim, ne nuk ta kërkon. Por sigurisht që komuniteti ndërkombëtar i bën presion dhe bashkë komuniteti ndërkombëtar dhe ne si pal influente në rajon, për shkak se janë 30-35% shqiptarë atje, me syt nga Shqipëria, ne mund t'i themi partive shqiptare në Maqedoni, që në qofë se qeveria Maqedonisë shkon akte antidemokratike, si që ndodhin Kumanov, ata pa dyshim duhet akuzojnë këtë gjë. Nuk mund t'jesh më një qeveri pa akuzuar. Dhe partitë shqiptare për fatkeqësi nuk po akuzojnë asgjë. Kjo ishte gjë që mund ta bënim. Qeveria dje ka thënë, unë besoj që do ta interpretojë, ka thënë që mund të rishikojmë veton tonë raport me Maqedoninë për ndarësimin e saj në NATO. Unë nuk e di, në është qeveria do i mbetet akoma apo jo këtij. Jam i bindur që po të flasë ministri jashtëm sot Tumas Meje, do ta interpretoj atë që ka thënë kryeministri. Dhe ky është problemi edhe më i madh për ne. Sepse nuk shoh që kryeministri, ministri jashtëm, ata njerëz që duhet prodhojnë politikën e jashtme, janë gjithmonë koordinuar. Kam frikë se ministri jashtëm s'e ka ditur atë që ka thënë kryeministri dje. Po më që e di sot, jam i bindur që do ta interpretoj. Do ta zbus. Për çfarë arsye? E thash, nuk jam gjë në gjykoj, duhet apo s'duhet ta bënte. Por di që ajo që nuk ka funksionuar. Grecia ka vetuar, pra i ka vënë vetëm antarësimit të Maqedonisë në NATO prej rreth 6 apo 7 vjetë, që se hymë ne, që në vitin 2008, që se kam gabim. Kjo nuk ka funksionuar. Greski është bërë më i fort për shkak të verës greke. Në kushtet kur ky presion nga jashtë nuk do ishte kaq i madh, Greski nuk do ishte kaq i fort. E ka përdor dhe veton greke për antarësimin NATO për të forcuar në sytë e popullatës që e voton. Duke i thënë, mua më sulmojnë armiqtë të jashtëm, si që ka thënë dje rivalit vetë Zajev, dhe ka thënë, ky është spioni i fuqive tuaja. Pra, vetoja greke nuk ka funksionuar.
Nuk jam I bindur se dy veto do funksiononin më shumë. Po prapë jam I bindur se qeveria do ta reinterpretojë atë që ka thënë. Dhe duke mbyllur dua të them edhe një gjë, atë që fillova të them. Nuk jemi sot në ditë më të mira. Mund kishim një politikë të jashtme shumë më të mirë në rajon. Mund të ishim më aktiv. Mund kishim diplomat më të mirë, mund kishim pak vështrim më strategjik, sepse dyshoj se qeveria në disa raste, siç ka ndodhur dhe siç mund ndodhi, ngatron një gjë, ngatron fishekzjarin me dritën. Nuk ngatrohet fishekzjarin me dritën. Sot mund ngres një fishekzjar, siç ka ndodhur para disa muajsh në një vizitë të rëndësishme, pa ajo nuk është dritë. Ajo nuk ndriçon fishekzjarin, ndriçon një minutë. Dhe politika jonë jashtëme nuk mund tjetë mbushur me fishekzjar. Nuk mund na drejtoj as fishekzjari, as qeveria e shkurës. Duhet kemi më shumë dritë, ta shohim rajonin siç është. Dhe në fund fare mund bëjmë politikë jashtëme duke I dhënë model rajonit. Vetëm me një mundësi, me një probabilitet, duke qenë një shtet I fortë, demokratik dhe ekonomikisht I vetë mjaftueshëm. Në qoftë se të treja këto kushte I plotësojmë, sigurisht politika jonë jashtëme në rajon do jetë shumë më e fortë nga që sot, edhe unë uroj që kjo të ndodhë. Faleminderit.